Vitis. Mund të shkojnë në kabinet. Edhe këto po ta bëj si pyetje në ditën e fundit se u mshel fushata. Çka? Mos e dëgjoj sa. Mos e gjit shkruar. Jo, pra se edhe të përsejshë se për një muje gjysë, në kulmin e pandemisë, kur ishim për anë viti, e kam qenë që të oshë që është e te kalume e pjesë. Qka e kështë këshilu me i kësi kurth edhe, a ishë kështë insistu ma shumë me u diferencu për i shpendametit? Dhe gjelartë, shkoku që dhone në Prishtinë nuk kom preferenca si këta. Do të doja të thosha, për jetë që së mund të them. Arbenit e kam këshilu me të ndrejten edhe që përbona i hapën, që nëse e ka ndërmend me shku si kandidat për kryetar komune, mësë të bëhet minister. Po, aji është tip, po si që duket edhe vendosja si organizëm, është ati formati që shohim disa njëra tjera të manovrimit. Kjo sigurisht që ju revanshua në raundin e parë, sa i spati ku a përfushat për pajtona plëtsisht. Arbeni për ndryshe ka qenë djallë shumë punëtor, edhe në mandatin e parë të qeverisjes dhe vendosjes me qendrët mjekësis familjore, po edhe me shtimin e shërbimeve nga 400.000 vizita që e në bë në vit, ka shkuar në 1.200.000 vizita në vit, do të thotë, në reformat në shëndësi, dhe e ka pasbojnë një projekt që u konë projekt që është prolongu për një periud gjatë vizita sistematike të këtë nëzënsit e shkollave, ku, tash po e them, ndoshta njerëzit kanë harru, në atë ko, 7 fmi, klasave të para, janë zbulu me raste që kanë vrim në zemër pa i ditë prindrit. Përveç që janë zbulu deformitetet, obeziteti dhe problemet që përmëvo pasqyra e shëndetësore e fëmive prej moshës hershme, po ashtu, themi është bërë një farsebepi që të ndërmirët sa më shpet me urgjensë ata që kanë pasë zhurë në zemër e gjanët e njëshme. A e ka lujtë mirë fushatën? Tashti, për e kuptoj pytjen, po përdu me thonë se në të vërteta i përkushtohet punës, se sa ka arrit me i bindë votus që i përkushtohet punës, dhe të mbetët të shojmë në djerën. Ndërso se i përket për parim Romës, mund do këtë një deja vu me shpendametin. Pa që ju pa të bëhë një farë marketingu shpendametit për Harvardit, ndërso e njëta ndodhe dhe me Zotin Roma pa të dashtë me i nënvlerësu aftësit e ti. Se dhe shpendametin nuk është që s'ka aftësi, një për s'ka se e di që në lëdhe kënja indishëm. Jo, jo. Shpendameti nuk është s'ka pas aftësi, për nuk ka pas themi e lam për punë gjithaq, edhe në kjo është kamoflunër qeverisjen e parë, në qeverisjen e dytu, po. Te Zoti Roma, me të vërtet është njëri sigurisht që arritë edhe një sukses në këto zgjedhje, për nuk mundet me u shpallë, aty nuk pajtonët që me thonë është ndryshe prej LDK-s, sepse po tishte i pavarun, do të dilte i pavarun, që shkemi një raste që garojnë pavarun, po fatkecish, sidomos në Prishtini, pavarun nuk mund është me kalu asë rrëz dytë. Së mund është, dhe thëtë, në kryës qëtetë. Pra ti e pjesa ati grupi. Me gjitha du të me kuptu profilin e ti. Jo, nuk kuptoj profilin. Nuk është tradicional, nuk vjen prej strukture, nuk është i lidhën. Nuk kuptoj profilin. Në momentin kur ti identifikosh me një parti, bile është shumë se partit të fundi-fundit janë grupi njerëzës që përbashkon rrëth një ideje. Edhe interesave. Dushta përqa fashet ide, ose jo. Pra, kjo është vetëm taktik e PR-it për me uduk me ide tjetër, e në fakt në thelb është LDK. Nëse shojmë këtë prizën e shetë dhe zotërin Vitia, që vjen me një ide tjetër, kur më kujtohet LDK, më kujtohet qeverisja Isa Mustafës në kërë qëtetë. Pa të rinjeti parametrë vlenë në nësë... është e njejta nësë është... Qeverisën e vetë vendosjes. Po, nuk e distancova vitin nga qeverisja pare vetë vendosjes. Une e distancova vitin në rastin ku shpendametje ka përjashtuar ben vitin. E qartë, dhe shpo... Nga vendi punës, sepse aji ka thonë një përstatu dhe këta nuk janë mo drejtër të mi. Nuk e distanceja, se si prej qeverisjes pare. Po, që shbo që ka qenë kabinet. Praktikisht, ka dy kandidatet, si Vitia dhe Rama, është, unë përmëndimit e më është nërë që janë në garë këtë të djelë,
të dy